Ish pjestari u shtrisë çlirimtare të Kosovës, Hasan Dakaj, këtu në bjeshkët e Kabashit akuzohet se kreu krime lufte. Mirë po këtu akuza nuk është se ju bën nga gjyqësori kosovar, mirë po nga shteti fqenjë i Serbisë. E familja tashmë mbeti pa zot shtëpie. Hasan Dakaj ka 2 muaj që pëmbahet në paraburgim në qendrën kryesore të paraburgimit në Beograd. Ai u ndal nga policia serbe pasi u nis për vizitë tek familjarët në Gurbet pas liberalizimit. Si pas informacioneve që ka familia nga avokati serbi caktuar, familjarët e ti thonë se ai është ende në nëhetime. Është në gjendje jo të mirë, lau atje. Shumë ka hup pesh. Për 6 javë, dikon një 25-30 kg ka hup pesh. Haja lekësht, edhe haja dëpt, të mahan katastrofë, edhe presioni psikik. Mirë po, familia Dakaj ka angazhuar dhe një avokat kosovar që të merret me rastin. Aja tje po mbahet në paraburgim dhe e kemi alarmuar edhe publikun edhe qeverinë e Kosovës që aja është trajtuar edhe është si pas vizitës që ka bërë dhe bashkëshortja ti, ka hetuar një hematom apo një lëndim mbi vetull dhe na e supozojmë pa paraqitur në mënyrë absolute se ndaj tij është ushtruar ndonjë dhunë apo për shkak të ngarkesa psikologjike që ai ndihet i pafajshëm ka mundur të shkaktojë ndonjë lëndim në trupin e tij. E derisa vëllai i tij gjendet në Beograd i vetmuar, Gazim Daka i bën thirrje qeverisë që të marrin hapa diplomatik dhe të alarmojnë ambasadat për lirimin e të vëllait. Për këtë arrestim pati bërë agim edhe kryeministri Albin Kurti që akuzoi Serbinë për arrestime të padrejta dhe dashaketëse të qytetarëve të Kosovës. Derisa nga Ministria Drejtësisë kanë thënë se po mbikëqyrin gjendjen e tij.